Na është bashkuar në studio drejtuesja e Scan Intel dhe një mikesh e mirë e Startit, por edhe ja Startit, Xhorxhina Deda, për diskutuar për shpenzimet ushtarake. Mirë se erdhe, Xhorxhina. Mirë se u gjej. Ta nisim me një herë, sa llogaritën shpenzimet ushtarake të Shqipërisë në vitin 2023 dhe si kanë ndryshuar në harkun kohor të një viti sipas analizës së Scan Intel? Po, Viola, analiza e Scan Intel është, i është referuar shifrave të institutit ndërkombëtar për kërkim dhe paqe të Stokholmit. Pra, instituti i cili për mua është më i besueshmi sa i përket shifrave mbi shpenzimet ushtarake. Një raport që e përditëson vit pas viti, i fundit është përditësuar me 22 prill. Nga dhënat e këtij raporti, shihen qartë që shpenzimet ushtarake në Shqipëri janë për vitin 2023, pra vitin që lam pas, janë gati 1.6 herë më të larta se në vitin 2022. Pra, janë afër dyfishimit, le të themi. Qofse i referohemi dhe grafikut, shohim që shpenzimet ushtarake për vitin 2023 në Shqipëri llogariten në 40.2 miliard lekë. Ose e konvertuar, pra me shifrën që përdor dhe instituti, pra e konvertuar në dollar, është rreth 400 milion dollar. Ndërkohë, qofse e krahasojmë pra me vitin 2022, është 25.8 miliard lekë, pra në rreth 200 milion dollar. Pra do thotë në ndryshimin absolut, pra kemi, siç e thash, shpenzimet janë rritur me 1.6 herë, ndërsa në përqindje ka një rritje të shpenzimeve ushtarake me 55%. Po nëse bëjmë një krahasim të prodhimit të brendshëm bruto në raport me prodhimin e brendshëm bruto, si ka ndryshuar dhe cila ka qenë trajektoria? Do doja që regjia na ndihmonte me grafikun, pra ta lëviz pa grafikun, për të parë shpenzimet ushtarake shqiptare, shohim që në vitin përpara shpenzimet ushtarake kanë qenë goxha më të larta. Normalisht për nga vetë regjimi që ne vim dhe natyra të tilla të qeverisjes në vende të ndryshme, funksioni kryeshtor i shtetit për patjetër që ka qenë mbrojtja. Padyshim dhe shpenzimet ushtarake, fokusimi kanë qenë dhe më të larta. Megjithatë, vitet e fundit, nëse shohim pra fundin e grafikut, shohim që ka një rritje të shpenzimeve ushtarake dhe këto shpenzime që un përmenda më përpara, pra vlerësohen sa 1.7% e prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që në vitin 2022 ishin në rreth 1.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Pra kemi një rritje edhe në raport me GDP-n, pra me prodhimin e brendshëm bruto. Ndërkohë ju keni edhe një raport për frymë apo jo? Po. Patjetër. Si ne gjithmonë analiza shtrihet duke bërë pra sa më konkrete dhe sa më korrekte në raport me popullsinë. Shohim që në rajon ne grafiku më lart. Regjia, po, e të lutem ta afishoj. Atëherë, për frymë, ne kemi shpenzuar 140 dollar. Pra, 140 dollar për frymë janë shpenzuar në vitin 2023 sa i përket ushtrisë. Patjetër që jemi më mirë se Maqedonia e Veriut, se Kosova dhe se Bosnia e Hercegovina, të cilat përkatësisht kanë vlera 127 dollar, 80 dollar dhe 67 dollar. Por Serbia dhe Mali zi kryesojnë pra rajonin dhe rënditen më mirë se ne sa i përket shpenzimeve ushtarake për frymë. Serbia me 298 dollar për frymë dhe Mali zi me 182. Në vitin 2020, pra në raportin më përpara, Shqipëria shpenzonte 77 dollar për frymë. Pra kemi sërish dyfishim, marr si referencë vitin 2020, pasi ka qenë periudha para krizës, para konflikteve, duke qenë se në Europë pra kemi qenë një pikë nxehtë e konfliktit Rusi, Ukrainë, patjetër që tani më jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë shtete vëmendja po kthehet drejt fuqisë ushtarake. Pra, po modernizohemi, po shpenzojmë më shumë dhe në të gjitha vendet e botës, pra nga një analizë shohim që të gjithë kanë rritur shpenzimet e tyre ushtarake. Dhe do të ndaleshim pak më gjatë tek rritja e shpenzimeve ushtarake globalisht. Pra nuk është se po ndodh vetëm në Shqipëri, e kemi parë të ndodh në shumë vende. Po, patjetër, në shumë vende të Europës dhe nëse shohim grafikun tjetër, përsëri nëse analizojmë shpenzimet ushtarake për frymë, Ukraina është ajo që mban vendin e parë dhe kjo patjetër nuk ka nevojë për përshkrim, për shpjegim, sepse është e qartë. Ndërkohë në nivel evropian, Shqipëria përveç Gjeorgjisë dhe Moldavisë dhe vendet e rajonit që ne linim pas, pra themi që Shqipëria është e pesta nga fundi sa i përket shpenzimeve ushtarake për frymë. Pra pavarësisht se kemi dyfishuar nëse e krahasojmë me vendet e rajonit, përsëri mbetemi në fund. Ndërkohë nëse ne analizojmë globalisht, ajo që bie në sy patjetër janë fuqitë më të mëdha që gjithmonë në çdo raport mbajnë rekord sa i përket shpenzimeve ushtarake. Pra kemi Izraelin, kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi Singaporin dhe vlen për të theksuar këtu Izraeli që patjetër i ka rritur shumë shpenzimet ushtarake vetëm në muajt e fundit përpara konfliktit në Gaza pati një rritje goxha të lartë dhe kjo patjetër për shkak të
pikës së nxehtë që është në që luhet në këtë rajon. Realisht janë shifra shumë të larta krahasuar me realitetin tonë, ëh. Domethënë nëse shikon që Lituania për shembull harxhon 795 dollar në krahasim me 140 tonat, është diferencë shumë e madhe. Po, dhe nuk besoj se reflekton si diferencë në raport me ndryshimet që kemi në të ardhurë, ëh. Nuk besoj se një lituanez merr si bie 6 fishin ton. Po, është vërtet Rudi, prandaj thash që disproporcion. Prandaj thash që ne flasim për dyfishim të shpenzimeve, por nëse krahasojmë me vendet e rajonit, përveç Bosnjë-Hercegovinës, pra Maqedonisë së Veriut, edhe Kosovës, dhe Gjorgjisë dhe Moldavisë, ne jemi pra këto vendet e fundit, jemi ndër 5-6 vendet e fundit bashkë me këto, por kështu në nivel Europë. Duke qenë se e përmendëm lindjen e mesme, do duhet mbeteshim pak më gjatë për shpenzimet ushtarake. Aty keni ka realizuar ndonjë analizë skanintë lidhur me sa uritën këto shpenzime. Po sërish Viola referuar Institutit Kërkimor për Paqe të Stockholmit, shohim që shpenzimet ushtarake të lindjes së mesme në vitin 2023 në të gjithë vendet e lindjes së mesme u llogaritën në 200 miliard dollar. Pra, si që shohim nga ky grafiku, pra këto vendet që duken më qartë, pra janë vendet që kanë shpenzimet më të larta ushtarake për frym, dhe shohim pra Izraelin. Pra Izrael, Shtetet Bashkuara, Singapur, Arabi Saudite, Norvegji, Kuvajt, Finland, okay, këto nordiket, Danimark, i shohim edhe pse paqësor, si përqasje i shohim të investuar mirë të kushtri. Po, të investuar mirë. Në rastin e lindjes së mesme, shohim që Izraeli dhe Arabia Saudite janë ato të cilët kanë rritur më së shumti pra nivelin e tyre të mbrojtjes, të shpenzimeve ushtarake. Izraeli ka rritur me 24% dhe përbën, pra këto shpenzime të Izraelit përbëjnë 5.3% të GDP-së së këtij vendi. Pra, një shifër goxha e lartë. Shqipëria më duket e ka poshtë dyshit për momentin? 1.7% janë shpenzimet ushtarake. Në vitin 2024 shpenzimet për mbrojtje janë drejt nivelit të cilët NATO ka vendosur. Dhe patjetër dhe këto shpenzime ushtarake vinë një kuadër duke qenë pjesë e NATO-s, patjetër që ne kemi dhe detyra dhe detyrime. Dhe patjetër që duhet të modernizojmë, duhet japim kontributin ton në varësi të kapacitetit që ne kemi. Dhe patjetër marrëveshje të ndryshme që janë bërë së fundmi, marrëveshje financiare në kuadër, kemi bazën e Kuçovës, patjetër kemi modernizimin, kemi tentativën për të rikthyer në jetë uzinat e prodhimit të armëve, pra strategjia duket sikur edhe ne po bëjmë pjesën tonë në kuadër të kësaj gjithmonë, për që nuk mendoj që nuk ndihemi as të rrezikuar duke qenë pjesë e NATO-s. Megjithatë, është ajo që thatë ju Rudi përpara se të fillonim intervistën, që burimet njerëzore patjetër janë më të rëndësishme në këtë pjesë, pavarësisht të zhvillimit teknologjik dhe modernizimit të aspektit ushtarak vitit të fundit. Okay. Do të ati rikthesha edhe një herë në këto pak minuta që na kanë mbetur lindjes së mesme, duke qenë se ishim dhe po diskutonim për shpenzimet ushtarake që patyshim janë rritur për kjo për shkak edhe të konfliktit, por nga ana tjetër ka shumë interes edhe për Shqipërinë. Sa preket Shqipëria nga ky konflikt? Atëherë politikisht, ushtarakisht nuk preket. Megjithatë, duke qenë se ne jemi një vend që kemi varësi të lartë importeve dhe deficit tregtar është goxha i lartë, patjetër që në mënyrë në drejtimin ekonomik, patjetër që ekonomia shqiptare preket. Gjithashtu duke marrë në konsideratë që lindja e mesme është importuesi, eksportuesi kryesor i karburantëve dhe i gazit. Dhe po e shohim edhe grafikët. Nëse ne analizojmë pra dy pikat e nxehta pra në këtë moment, pra Izraelin dhe Iranin, sa peshka në ekonominë shqiptare, shohim që Izraeli ka një peshë më të lartë. Patjetër që marrëdhënie diplomatike me Izraelin llogariten që në 30 vite, pra kemi marrëdhënie të mira diplomatike, ndërkohë në aspektin ekonomik pesha e saj është 0.5%, pra në vlera importeve, në peshën totale të importeve, pra e Izraelit është 0.5% në ekonominë shqiptare. Okay. Pra, po duke patur këtë efektin zinxhir që ka në furnizim me gaz, në furnizim me karburante në të gjithë botën, patjetër që kjo mund të impaktohet. Nga ana tjetër, nëse flasim për Iranin, marrëdhënie diplomatike janë ndërprer në më shumë se një vit, pra kur është ajo periudha e hetimit për shkak të sulmeve kibernetike që u bën në disa sajte të administratës, por gjithashtu nëse flasim për peshën që ka në ekonominë shqiptare, është një peshë goxha e vogël me 0.03% të importeve me këtë vend ndaj totalit të importeve. E pa rëndësishme, por nuk na e ndikon. Pesha totale e importeve në të gjithë vendet e lindjes së mesme, në importet shqiptare është në 13%, kështu që nëse nuk impaktohet edhe në mënyrë direkte, në mënyrë indirekte me këto që unë thash. Absolutisht. Lindja e mesme duket si një
në një farë mënyrë është pikë bashkimi mes lindjes dhe perëndimit. Kështu që fenomene të tilla kanë një efekt domino në ekonominë globale, kështu që normalisht afektohesh në një lloj forme apo forme tjetër, që është pak e vështirë që të jetë e matshme se cila është impakti indirekt i saj. Gjithë si analiza ishte si gjithmonë e përpikt, ne të falenderojmë shumë që ishe këtu. Gjithashtu ju falenderoj. Uroj të takojmë sërish të premten tjetër. Me lajme të tjera të mira. Shkojmë në përfundim të këtij emisioni. Shkojmë në fundjavë tani. Tani do shkojmë sigurisht në fundjavë, do t'ju urojmë t'ja kaloni sa më mirë, urojmë që të hapet edhe koha çik çik. Edhe të ketë pak diell se kemi pritur kaq gjatë që të ketë diell, po jo. Ja, të për mos u zgjatur, më kalofshi sa më bukur, takojmë sërish të hënën. Mirupafshim.